Shkollave fillore dhe të mesme në Maltëzi po shënon rritje në një tërëz të mbajtur në ulqin me temën varësia, sëmundje moderne të rinjve, u kërkuaj që ndaj përdorimit të drogës të ndërryhet seriozisht, njofton korrespondenti në ulqin Ali Saraj. Kohëve të fundit mali i zi e posaçërisht ulqini po përballet me përdorimin e drogave nga nxënës dhe të rinj që tashmë është ndruar në një dukuri që po shkakton probleme sociale dhe shëndetësore. Në një tërëz rrëmbullakët me temën varësia, sëmundje moderne të rinjve, u paraqiten disa të dhëna shqetësuese për përdorimin e drogave në moshën teje të re. Duke u referuar statistikave, del se 1.8% e nxënësve të shkollës fillore dhe 7.4% e nxënësve të shkollës së mesme përdorin substanca psikoaktive. Psikologja Suela Dibra Kaca vuri në dukje efektet psikologjike të kësaj dukurie që kërkon një ndërhyrje parandaluese. Në lidhje me këtë fenomen në mënyrë që të krijojmë një kuptim më të plot rreth fenomenit në mënyrë që edhe të hartohen intervenimet, programet përkatëse, strategjitë shumë të parandaluse në mënyrë që këtë problem prezent, edhe fenomen prezent në shoqërinë tonë, të planifikojmë strategjitë e duhura parandaluse për para se eksperimentimet edhe provimet e shumë të me drogat dhe substancat e ndryshme psikoaktive të arrin fazën e varësis dhe fazën e abuzimit me drogat. Ndërkaq, psikologu Arben Hoti u përqendrua në zhvillimin e varësis nga normaliteti drejt patologjisë të cilës shprehen në format të ndryshme. Kuptohet që me ndikimet, kushtëzimet, përcaktueshmëritë që ka jeta shoqërore, probabilitetet dhe mundësitë e pasis e një varësie, një ndërvarësie funksionale, janë prezente dhe të përhershme, shprehe në format të ndryshme, si varësi sociale, biologike, shoqërore, edhe psikologike. Ndërmasa dhe strategjit për parandalimin e përdorimit të drogës në këtë tryezë u sugjeruan zhvillimet e programeve të trajnimit në përshkolla, programet komunitare, programet e trajnimit të prindërve, informacioni praktik dhe edukimi që do të ndihmonin të rinj nga faktori rrezikut nga drogat. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.